Rreth 3 milion euro pasuri ishte vendimi i sekuestrimit të gjykatës së krimeve të rënda për një grup të strukturuar kriminal me aktivitet në Danimark, por që pastronte parat në vendin tonë. Kreu i këtij grupit, Jetmir Kastrati, u prangos në qershor të 2019-s në Danimark bashkë me tre pjesëtar të tjerë, Dëfrim Eçi, Armando Duçaj dhe Eri Pelingu. Ata dyshohen se nëpërmjet të afërmve të tyre në Shqipëri kanë investuar parat e përfituara nga krimi organizuar. Interpoli ka arritur të provojë se antarët e grupit kriminal kanë arritur të trafikojnë nga vendet e Amerikës Latine rreth 1.6 ton kokainë. Kastrati ka rezultuar nga hetimet e prokurisë së Danimarkës se ka pasur aktivitet kriminal edhe në Gjermani, Belgjik, Holland, Suedi, Sloveni dhe në Shqipëri. Gjatë operacionit Goldfinger të zhvilluar nga policia e shtetit, ka rezultuar se Jetmir Kastrati ka investuar në përmjet kunatit të ti, Astrid Beqiri, 1.5 milion euro pasuri për ngritjen e një pularie në periferi të qytetit të Shkodrës. Gjatë aksionit të drejtuar edhe nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, u sekuestruan gjithashtu 10 apartamente në plazhin e Velipojës, një apartament në Shkodër dhe 14 automjete të markave të ndryshme prodhim të viteve të fundit. Nga ana tjetër, Drejtoria për pastrimin e parave në Policinë e Shtetit ka kërkuar informacion edhe nga bankat e nivelit të dytë, si edhe në hipotekë, për të zbuluar të tjera pasuritë të paluajtshme që dyshohen se pjesëtarët e grupit kriminal mund t'i kenë fshehur në Shqipëri në emër të të tretëve.